Krye Ministri Edi Rama dhe Krye Bashkja Kuerion Velia i kanë kryer inspektime në impjantin e rritë të trajtimi të ujtë të pishëm në Bovil. Kre ujtë qeverisë u shprej se falë këti investimi do të dyfishohet fishohet furnizime me ujtë të pishëm për Tiranën, dërsa premtoj se diri në shtator të vitit 2021, rreth 250.000 banor të tiranos do të përfitoj në ujtë të pishëm 24 orë në dit. 60 e 2 uh, zona urbane të Shqipëris, që do të furnizohen me uj 24 orë deri në fund të vitit ashtë, në shtator të vitit ashtë. Mes të tjera shë nuk kanë munguar edhe akuzat e Ramos në drejtim të ishkru e bashkja të lullëzim basha. Në zonat urbane, në vetë komptar, Shqipëria kishte mundësi furnizimi mesatar 7 orë ujë në ditë. Ne kemi trashguar si barë për shkak se tjetër është të ndërtosh gjithë shka nga e para, tjetër është të ndërtosh pasi më parë duhet të regulosh që ka tjere të ka ndërtuar së prapti. Ndërsa krye bashkja ku velia i vuri theksi në heqen e depozitave në përpalate të cilat i konsideron të rezikshme dhe të panevojshme, në një kohë kur vendit do të furnizohet me ujë gjatë 24 orve. Ne do të fillojmë të qërojmë palat më palat për të siguruar që fillon heqja e depozitave, për dy arsye, së pari se këtë patit e kemi ujnë 24 orë në këtë pjesë të madhe të tiranës, dhe arsye tjetër, sepse në më bastë tërmetit mësuam që gjithë të pesha që i mbingarkohen paladeve tashmë të amortizuar nga kohë e vjetër, apo me improvizimet që kanë pasur ndër vite, meritojnë të letësohen. Velia i deklaruj se me impjantin e rritë të trajtimit të ujtë në Bovil, 62% e, e krye qytetit të Shqipërisë do të ketë ujtë të pishëm, përfshie dhe zonat më problematike si kino studio dhe kombinati.